Allahu manushëm urdhon e thot në Kur'an: "Wa idh qala rabbuka", dhe kur Zoti yt ju tha me lajkeve: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", unë do të krijoj në tokë një mëkëmbës. Gjithashtu urdhon e thot Allahu manushëm: "Alam taraw anna Allah sakhkhara lakum ma fi s-samawati wa ma fi al-ard", a nuk e shikoni se Allahu manushëm ka nështruar për ju çka në qiell dhe çka në tokë. "Wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina", dhe mirësitë e tij të dukshmet dhe të padukshmet për ju i ka përsos. Pra këtë dynja, na thot Allahu manushëm, e kam garantis për ju o robët e mi. Gjithashtu thot Allahu manushëm Kur'an: "Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha", dhe Allahu manushëm ju ka krijuar prej toke, ju ka shpik dhe ju ka krijuar prej toke dhe ju ka urdhënuar që ta lulëzoni atë. Gjithashtu urdhon e thot Allahu manushëm: "Është Allahu që e ka krijuar tokën për ju, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi", prandaj hesni nëpër majet e saj, edhe në maje edhe nëpër kreshtat e maleve, dhe kërkoni për risku të tij. Nga gjithë këto ajete kuranore, Allahu manushëm na njofton se të gjithë dynjan Allahu manushëm e ka jaratis, pra e ka kriju dhe e ka përsos dhe e ka përgatit për njeriu. Dhe njeriu konsiderohet qershia mbitort e gjitha krijesave. Pra Allahu manushëm krijoi qiellin dhe tokën, i përsosi atë, e përgatiti tokën, dhe në fund Allahu manushëm krijoi njeriu. Dhe çta qiell edhe çta toka dhe gjithçka ta, Allahu manushëm i ka nështruar për njeriu. Madje Allahu manushëm kur e krijoi njeriu, pasi e përsosi atë, urdhnoi dhe me lajket për t'i bërë sejdë Ademit a.s. Dhe këtë akt ose këtë urdhër Allahu manushëm e përjetëson në Kur'an deri ditën e Kiametit, për të na thënë se ju jeni zotrit e kësaj gjithësie, pra të parët. Allahu është krijuesi, po nuk e ka krijuar për veten e tij, por e ka krijuar për ju, dhe juve vetë Allahu manushëm ju ka krijuar për madhështinë e tij. Nga gjithë ajete kuptohet se kapitali i gjithësisë, elementi më i rëndësishëm, qenja më e rëndësishme, më e lartë, më qendrore, është njeriu. Për të dalë tek tema jon dhe kapitali i popujve xhamat është njeriu. Po cilin njeri, dhe këtu vjen prap Kur'ani dhe na thot, na përcjell mesazh shumë të rëndësishëm për të na thënë se ata robë që meritojnë këtë pozitë të lartë janë ata që e ruajnë këtë qëndërzim të madh që ka dhënë Allahu mundësi. Ju tini wa zejtuni wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu s-salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Betohet Allahu manushëm në fikun dhe në ullirin dhe në vendin e sigurt që është Meka. Ne, thot Allahu manushëm, e kemi krijuar njeriu me perfeksionin më të lartë, fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Pastaj thot Allahu manushëm, ne e kemi zbrit atë në nëngradat më të ulta. Përveç kujt? Illa alladhina amanu wa amilu s-salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Me të vërtetë me ata që besojnë dhe punojnë punë të mira, pra shndrojnë ose e përkthejnë këtë besim punë të hajrit, ata kanë shpërblim të pandërprerë edhe në dynja, edhe në ahiret. Pra ata që gëzojnë këtë pozitë madhe të Allahu manushëm, kush janë? Njerëzit që gëzojnë këto cilësi. Prandaj dhe Allahu manushëm, ashtu siç krijoi Ademin dhe urnoi me lajket për t'i ranë sejdë, për t'i tregu Ademit, o Adem, shikon çfarë pozitë të lartë dhe për çfarë pozitë të lartë kam kriju. Me një herë Allahu manushëm i bëri një trajnim të veçantë Ademit a.s. Aty për aty. Madje i bëri 2 trajnime, shumë të thelpsore, cilësore, por edhe me gjurmë të cilat me fjalë kanë efekt deri në ditën e Kiametit. Trajnimi i parë ishte trajnimi që i bëri me shejtanin e mallku. Edhe këtë dramë të madhe, Ademi a.s. po e shikonte me sytë e vet. Me lajket thot Allahu manushëm i urnova që t'i bëjnë sejdë Ademit. Fasajada al-malaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a as-sajidin. Edhe me lajket që gjitha pa përjashtim ranë në sejdë Ademit a.s. përveç shejtanit, iblisit, ai nuk pranoi që t'i bëj sejdë. Dhe e pyeti Allahu manushëm, qale ya iblisu ma mana'aka an la takuna min as-sajidin.
Tha, çfarë të pengoj ty që ti jesh prej sejdelive, ti bën sejdë Ademit? Qala ana khairu min, unë tha jam më i mirë se saj. Mund krijove prej zjarrit, kurse ato e krijove prej dheu. Por ti than Ademit alayhis salatu wassalam, armiku kryesor është shejtani mallku. E para dhe e dyta, një nga gjërat kryesore ose cilësitë kryesore që e karakterizon shejtanin mallku është menemallësia, prandaj kujdes nga menemallësia. Shejtani i mallku gëzote këto pozita të larta, pra ishte edhe më lart se me lajket. Zbriti nga kjo pozitë, madje u mallku. Nëse Ademi alayhis salam zbriti nga xheneti në tokë, shejtani i mallku për shkak të menemallësisë u mallku deri në ditën e Kiametit, në ditën e Kiametit në xhenem. I thot Allahu manushëm Ademit, kjo është pozita jote e lartë. Shikoj edhe me lajket bën sejdë. Mi pa ajo që mund të ta cënoj këtë pozitë kush është? Arroganca. Dhe do vim këtë pjesa e dytë e hutbes, arroganca. E lëshon njeriu me i fjalë majt hunds. Ku do me qenë? Maje me i fjalë me qenë pozitë më të larta. Në momentin që ke pa dikë që ka filluar me të hip vetë janë qejf dhe të bëhet arrogant, qetësohu. Sa aty me i fjalë ka filluar fundi i tij, po mbaret se sa i zgjat. Arrogancë, një. E dyta, i tha Allahu manushëm Ademit alayhis salatu wassalam, ha nga gjithë frutat e xhennetit, nga gjithë frutat, gjithanë. Shëtit ku dush, ha çka dush, konsumo çka dush dhe shijoj këto mirësi. Përveç se këtë pemë mos e prek. Mi po shejtani mallkut dhe ishte shok. Dhe për fat keq me shumë njerëz në dynjë, ka për aty në popujve që nuk të lejnë ti me ose s'dun me të lanë, se s'lin. Po s'dun me të lanë ti, me ngrit krye, madje gjëja kryesore me që i shqetëson ata kush është suksesi jot. Dhe kjo vlen jo vetëm në nivel individual, edhe në nivel popujsh, edhe në nivel shtetësh. Edhe një nga pengesat, edhe pengesa kryesore, që kanë pas popujt që kanë dashur me u ngrit pas një rrënimi të madh, është se kanë pas përreth tyre me popull që nuk kanë dashur me elan që të ecin përpara. Pse? Për shkak të ligjësisë dhe cinizmit që kanë në shpirt, mendojnë se përparimi jot është mbrapshtimi tyne dhe prapambetje e tyne. Faktikisht tokën Allahu manushë ka kriju për gjithë dhe këtë tokë ka vend për gjithë dhe mund të përparojmë me fjalë të bashkëtojmë gjithë. Mi po kështu është me janë nefsin e tij e ka të pist. Sepse aslan që në momenti që është ndërtu dhe është kriju, që në momenti që janë ndërtu këto lloj entitetesh, janë ndërtu mbi gjakun tënd, mbi tokën tënde, mbi të ardhmen tënde. Dhe nalëcimi jot si popull, përparimi dhe zhvillimi dhe forcimi jot si popull, atë e trem pse? Po sepse do kërkosh hakun tënd, do më kthy me tek gjendja jote e natyrshme. Prandaj Allahu manushëm na sjell këtë histori që në fillim. Shejtani u mallku. Ka njerëz me që jetojnë me mallkim në zemër, Zot na ruaj derisa vdesin. Dhe një nga mallkimet kryesore më të rënda me të cilat jeton njeriu në zemër është zilia ndaj tjetrit. Nuk e ka problem me se për vetëm me shkon në gërglemin. Nuk e ka për vetë se është skllavëru, gjithçka ja ka dorëzuar me edhe si entitet, edhe si shtet është në kraba. Ati nuk i intereson mbrapshtia e vet. Ati intereson thjesht kush që ti mos ecësh, mos përporosh. Edhe kjo në nivel popujsh dhe shtetësh, në nivel individual. Allahu na ruaj. Dhe kjo është zilia më e ligë. Shejtani mallku e pati zilia Ademin alayhis salam. E pati zili. Pse e thash zilia më e ligë? Sepse zilia e para xhamat nuk është e mirë. Ka njerë ngushëllojnë veten tonë duke thënë, jo, zilia është me fjalë që ti të dush ajo mirësia e tjetrit mos e ket ai fare më shën. Bukur, niveli i dytë më i rënd, i dyti. I zilis kush është? Që ai mos e ket ta kesh ti. I treti që ta shikosh atë tjetër me fjalë keq. Por me fjalë një zili që kërkoj me fjalë dikush më ndohet me justifikuar që çfarë? Që ai ta ket për dhe unë ta kem. Njeriu që realisht do më ngret kriju xhamat, edhe popujt nuk nisen nga gjendja jote. Apo duke e krahasuar veten me të tjerët, kanë objektivat e vet, synimet e veta, objekta. Bukur? Unë du me shku atje, pavarësisht se ku je ti ku është tjetri, nuk më intereson fare. Ti Allah më fat bën Allahu manushëm perandor. Un kam planet e mia, objektivat e mia, nuk më intereson fare se ku do me shku ti e çfarë do me bë ti. Piknisjen time për të ecë përpara, për të përparuar kush është. Objektiva dhe synimet e mia, mua nuk më intereson fare se je duke bë ti e çka nuk je duke bë ti. Dhe kjo vlen edhe për popull dhe xhamat. Shikoni ku shkon ata, ku du me shku ne. Ata janë përpara shku. Dhe e kemi përmend shpesh atë shehun e zhvillimit bashkëkohor të muslimanëve, hoxhën e zhvillimit bashkëkohor të muslimanëve, Erbakani Zoti e mëshiro. Thaher kur e shtroi thot, për parimin e popullit turk,
Në thot, po sa do të përpiqemi ne, ato do shkojnë 70 vjet përpara, se sot ata janë 70 vjet përpara, dhe kur të arrijmë ne tek ata kanë shkuar 70 vjet përpara. O të mirë, thot Erbakani, po shkiti kemi ne me ta. Ata kanë rrugën e vet zhvillimit, ne kemi ambicet dhe objektivat tona zhvillimit. Dhe nëse realisht ne për të zhvilluar do të nisemi nga objektiva dhe synime që i kemi bërë vetes, i kemi vënë vetes, pa ju referu filanit apo alanit. Ne në pak kohë të bëmi edhe ma zhvilluar se sa ta. Ta shi sot e gjithë dynjaja, jo Europa po. E gjithë dynjaja është vërsul drejt Turqisë. Ama thot, të t'i blem, jo që të në japish formule që s'bëhet fjalë, po të t'i blem ato produkte që po shpik ti. Kjo është Turqia sot, sepse u zhvillu me këtë mendësi. Europa! Do ikim në Europë! Ikim në Europë, pastaj çfarë? Ikim në Europë, hynë mbrenë në Europë. Pastaj, do zhvillohemi kështu? Hymë në Europë, o bura u bëm shku me kanë qilë në shtatë. Këta njërës kemi përqen prapë nëse do vazhdojnë të timi kështu, o gjëmatë. është problem kjo dhe mendësie. Edhe pastaj me ka shpikim ligje. Dje apo pardje po qëndroja pak edhe me ligjin e bujqësisë, edhe me urdhrin me i fjalë djallëzor që është dhënë. Edhe duke interesuar, justifikimi kush është? Na thotë Europa. Po pse do vras vetën nëse na thotë Europa? Do shkatroj vatanin tim me të ardhmen e brezë se na thotë Europa? Do të thotë që unë jam pa personalitet, nuk kam personalitet. Pse mos e bëj unë vetën që Europa të më kërkoj mua që unë të futem tek ajo? Me e trajtu Europën xhennet. Po nuk u futën në Europë ti me i fjalë ke haram edhe xhennetin i botës tjetër. Edhe kështu fatikisht bën njerëz çfarë? Ata njerëz që s'kan personalitet. Nuk e din se çka duan nga vetja. Edhe në shumë raste justifikojnë vetëm me Europën për çfarë? Për trujt ato karike të ngrofta, të cilat na mundsojnë me fjalë, jo me lopata, po me skavator. Hopa. Vin fondet e Europës, ja Allah, ku shkojnë gjithë fondet e Europës? Do shkojmë në Europë, edhe këtu o burë. Do shkojmë në Europë, edhe këtu vazhdo. Po ja shkojmë në Europë, pastaj çfarë? Pastaj çfarë që shkojmë në Europë? Internet, sot Europa vetë si Europë, po bën 500 alianca brenda saj, sepse e ka kuptuar që ky është duke hik NATO vetë. Edhe kombet e bashkuara janë rrezik. Dhe si çdo aleancë tjetër që filloi me Çelikun edhe me Ekurin, edhe me Qymyrin, po ashtu edhe këto lloj aleancash me shumë e mundshme me fjalë që nesër mos ekzistojnë më. Ja hiku me fjalë qëllimi i Europës. Ku do shkojmë ne si popull? Europa. Hiku dhe Europa. Për një ditë ta supozojmë që s'ka më Europë. Çfarë do bëjmë? Do mbetemi pa qëllim si popull? Edhe mos harrojmë këto lloj propagandash, edhe këto në vetvete janë qëllimsh. Edhe vjen ai tjetri, ai qeni për ati ku vjen me fjalë që kemi aty ke kamët dhe s'na le rahat, edhe vjen me her pas here vjet takohet me fjalë. Dhe thotë dëgjoj që të hyjë në Europë, dera juaj është nëpërmjet meje, sepse po nuk na e dhat në këtë nuk e lëmë hyjë në Europë. Pse e bën këtë gjë? Sepse si popull dhe si shtet, duket që s'kemi qëllimet tona qarta. Se çfarë duam me bë? Prandaj me një fjalë, prandaj edhe kur të vëmë qëllime, mos nisemi nga qëllimet e tjetrit. Ja vallë s'kam zili, po thjesht atë që ka ai do ta kem edhe unë. S'më intereson fare këtë as këtë. Nuk ide, s'të kam tefter hiç. Unë si popull ku du me shku? Unë ç'a qëllimi kam, ku du me arrit? Edhe rasti individual, njerëzit ma pa ambicje në dynja janë ata që bën diçka sepse e bën ti. Dhe njerëzit që realisht kanë bërë preokupim në dynja dhe kanë qenë të hajrit për vete dhe popujt janë ata njerëz që kanë pas qëllimet e veta pavarësisht teja apo dikujt tjetër. Nuk i intereson fare ku jeti, ai intereson vetja vet. Ti ç'a qëllimi ke? Ku do me shku? Ç'a do me realizu? Për veten tënde, për popullin tënd, për familjen tënde, për shoqërinë tënde, për shtetin tënd, etj me radhë. Dhe kështu ato burrat e parë me fat që kanë drejtuar këtë vend, kështu kanë menduar xhamat. Ambicet njerëzore në dynja, sado të mëdha të jenë ambicet të kufizuar, të vogla. Janë ambicie të vogla. Sado të mëdha të jenë. Çiku po shkon Amerika sot. Amerika, andra amerikane. Sot edhe vetë shumë amerikanë duhet me ikë për Amerikë. Intelektual, filozof të ndej, thotë realisht kemi filluar të dyshojmë në Amerikë. Pse o xhamat? Sepse ai për cilin Allahu manushim ka krijuar gjithësinë, stonon tashmë edhe në Amerikë. Pra ne tham pak më sipër kapitali i popujve kush është? Njeriu. Cili njeri? Njeriu rob Zoti. Të cilin ose për cilin e ka zbrit Allahu manushim Kur'anin,
ka zbrit edhe metodën profetike për ta edukuar që të jetë zotriu i tokës me hak deri në ditën e Kiametit. E kur ky zotri i tokës i cënon këto pozita që ja ka dhënë Zoti, nuk i meriton me qenë man sadare, nuk meriton me qenë man krye. Dhe shejtani i mallku, i thot Allahu manushëm trajnimin e dytë, i thot Ademit a.s. Shikote çfarë bën kush me në madhësia. E lëshoi Iblisin nga maja e pozitave të larta, që ishin pozita shumë fisnike, e zbriti dhe e bëri të mallku deri në ditën e Kiametit. Madje, mallkimi jo vetëm kaq, po mallkimi është dyfish sepse ky njeri nuk mjaftohet me mallkimin që e ka në shpirt, edhe të tjerëve do mua kalu mallkimin. I tha Allahu manushëm Ademi, vetëm këtë pemën mos e prek. Filloi duke shëtit Ademi nëpër xhenet, u kënaqu mrekullu. Erdhi shejtani mallku, që s'do të më e pa tjetrin mirë o xhamat. Nuk do të më e pa tjetrin mirë. Edhe i tha Ademit a.s. Allahu manushëm nuk ju ka pengu nga kjo pemë, illa an takuna melekeni au takuna min al-khalidin, sepse ai nuk don me fjalë që ju të jeni me lajke, nuk don të jeni të përsosur dhe nuk do që të jeni të përjetshëm. Dhe e preku Ademin a.s. dhe Havan, ke dy gjërat më të rëndësishme dhe dy ndjenjat më të rëndësishme që i ka njeriu. Me qenë i përsosur edhe me qenë çfarë i përjetshëm. Ademi a.s. dhe thot Allahu manushëm walem najid lahu azma, për një moment ju do psu vendosmëria, që mungesa e vendosmërisë xhamat e çon njeriu me haku në cënimin e atyre mirësive që ja ka dhënë Allahu. Në shumë raste ecën dhe përparon përpara, suksesi është shumë afër. Nuk ka vendosmëri njeriu. Mashtrohet nga mashtrimet e ndryshme të dynjas dhe e privon veten me fjalë nga mirësitë Zot na roj xhenetit të dynjas dhe të ahiretit. Walem najid lahu azma, nuk pati vendosmëri. Dhe zjati dorën bashkë me Havan tek pema e ndalume. Dhe i tha Allahu manushëm, tash jeni gati me zbrit në tokë. Edhe në tokë do t'ju dërgojmë revelata, do t'ju dërgojmë edhe profet. Nëse do të zbatoni me këto udhëzime, do të shpëtoni nga dëshpërimi i rëndë dhe do të fitoni xhenetin tim. E dyta, pra trajnimi i dytë kush ishte? Kujdes nga lakmia. Në shumë raste popujt e xhamat arrin ti mundin sfidat dhe sprovat e mëdha. Arrin ti mundin. Ne e kalum komunizmin, e mundëm komunizmin. Për te asaj se komunizmi një sistemi madh, ne patëm rolin tonë në mundin e komunizmin. Po përballëm dhe e kalum edhe sfidën e kujt? Sfidën e piramidave, po përballëm dhe e mundëm edhe sfidën e luftës civile. Po përballëm dhe e mundëm edhe sfidën e tërmetit dhe të Covidit. Gjitha këto sfida me lejen e Zotit me dinë i mundëm. Gjithë këto betejë e kemi dalë me sukses me ka shtytyne. Mirë, po ku është problemi? Problemi është tek vendosmëria për të shkuar përpara. Ke vendosmëria për të arritur qëllim dhe objektiv me vetë që i kemi vënë vetes. Mi po një nga problemet kryesore me cilat përballemi si popull është pyetja e madhe. Por realisht e kemi vënë ai qëllim vetes? Cili është synimi? Dhe një nga problemet për ta përmbyll kryesore që më shqetëson edhe në aktualitetin tonë. Ta supozojmë me fjalë dhe urojmë që kjo protestë e madhe dhe kaq fisnike të dalë me sukses. Pyetja më mrapa është, po pastaj çfarë? Pyetja e madhe është, po pastaj çfarë? Dhe këtu del në parë rëndësia e madhe dhe jetike dhe domosdoshme për ne si popull me një kapitali kush? Kapitali njeri. Në një moment caktuar e zgjuam brenda vetë këtë element, pra qenurit të robë Zoti, njerëz me dignitet, njerëz që i besojmë kujt shenjtërisë së dignitetit që na e ka dhënë Zoti dhe reaguam. Pyetja është, po më mrapa çfarë? Kemi kaluar disa gur kilometrik në historinë tonë si popull. Problemi ka qenë gjithmonë vazhdimësia e rrugës pas gurit kilometrik. Dhe kjo është sfida jonë si popull, vazhdon të jetë dhe ka përqenë edhe për disa kohë, përderisa ata që duhet të jenë kapital me fjalë qendrori këtij populli ngjet kryet të çelin syt me edhe vazhdon rrugën për të realizuar misionin madh me cilin ka ngarkuar Allahu më shumë. Fillojmë me emrin e Allahut mëshirës më shpëlotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammed alayhi salam, familjen e tij, bashkëshortët e tij dhe gjithë ata që pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Tashmë vera ka trokit dhe i kemi futme tashmë në sezonin e verës. Kujtoj vetëm time dhe ju
Pra në kuadër e kësaj teme për cilën ne folëm, që është një temë vërtet shumë e rëndësishme, dhe ne si popull realisht duhet të kushtojmë dhe si muslimanë, veçanërisht duhet të kushtojmë si shqiptar. Sepse nëse kjo që po ndodh është fryt me një fjalë e zgjimit, ose tashmë të përmendet se një brezi që është rrit pas viteve 30 me këto vlera me që i kanë reflektuar, brezi që vjen më mrapa do t'i kërkohet me pas rol edhe më etik për këtë popull, duke pas parasysh edhe ndryshimet e mëdha që pritet që të ndodhin në botë. Prandaj xhamati nderuar vëllezër dhe motra, le të kthejmë vëmendjen fort tek edukimi i brezit të ri. Tek edukimi i brezit të ri. Mos harrojmë, Allahu më shumë na e ka dhënë fëmijët jo thjesht me i bë inxhinier, ekonomist, shkencëtar, pa kujdes, jo thjesht. Allahu më shumë na e ka dhënë me eduku, me arsimu, madje arsimin më të rëndësishëm, më të bukur. Arsimin me sa ka mundësi edhe më të lartë, veç mos harro se ky është një element përbërës i kujt? I robit Zotit. Elementi qendror i tij kush është? Edukimi si rob Zotit. Edukimi për të jetuar si rob Zotit në dynja për të fituar kënaqësinë e Allahut mëdhësh dhe për të fituar xhenetin e tij. Dhe kjo nuk vjen me fjalë me shkolla dhe me dëshmi xhamat. Kjo vjen me edukim intensiv. Që në veçli. Prandaj gjatë kësaj vere të paktën ata të rinjë që nuk janë hala për punë, le t'i orientojmë tek xhamitë e Zotit. Le t'i orientojmë atje ku mësohet fjala e Zotit, fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atje ku mësohet jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atje ku mësohet se ç'është halali, ç'është harami, ç'është e bukur, ç'është e shëmtuara, ç'është e drejta, ç'është e padrejta, që të edukohen me burrnin islame, të edukohen me të vërtetën, të edukohen për të thënë të mirës të mirë, të keqes të keqe, të edukohen për të thënë zullumit, zullum dhe drejtësisë drejtësi, të edukohen për qenë të aftë me sakrifiku për hir të vërtetës, të edukohen për qenë rob të Allahut mëdhëshëm në dynja dhe fitues të xhenetit tim botën tjetër. Dhe kjo ka nevojë për vëmendje. E kemi thënë dhe vazhdojmë ta themi, le të edukojmë fëmijët tonë me bindje se nuk kemi 5 ditë në javë shkollë, kemi 6 ditë në javë, ditën e 6 me e çu në xhami. Me e çu me një vend ku mësohet fjala e Allahut mëdhëshëm. Nuk është temë plotësuese. Ne hoxhallarët kemi punë sa të dush. Kemi punë sa të dush. Nuk po e themi këtë për të çel punë vetes, por e themi këtë sepse besojmë fort se është jetike edhe për të ardhmen e këtij populli dhe këtij vendi. Por është jetike edhe për të ardhmen e tyre. Xheneti është i shtrenjtë o xhamat. Dhe meritojnë dhe Allahu mëdhëshëm u ja jep atyre që kanë jetuar si rob Zotit në dynja dhe u kanë dalë ballë dhe u kanë rezistuar aty në sakrificave të shejtanit, pra përshprovave të shejtanit, të nefsit, të dynjas me që i dalin robit në rrugën e tij drejt Allahut mëdhëshëm. Mi po gjitha kjo ka nevojë për çfarë? Për përgatitje, për terbijet. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum. Allahu mëdhëshëm i ka begatu besimtarët, duke dërguar tek ta një profet prej tyre. Shivo, cili është misioni? Yatlu alehim ayatihi, për t'u këndu atyre argumentet e tij. Wa yuzakkihim, dhe u bën terbijet dhe i pastron dhe i nalson në aspektin e moralit, edukat, në aspektin e besimit dhe të sigurisë në Zot. Kjo është çështja e parë. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë xhamat. Dje apo pardje ambasadorja izraelite ka dhënë një intervistë me një nga gazetarët shqiptar, s'ka rëndësi, pa e gjyku. Dhe mba një fjalim me ku na shet mend lidhe me semitizmin dhe na barazon cionizmin me semitizmin. Cionizëm do të thotë të besosh se Izraeli me fjalë ka drejt të ketë një shtet. Ndërkohë se cionizmi vetvete është një mekanizëm djallëzor i themeluar këtu e 3 shekuj përpara apo 2 shekuj, që përdoret me fjalë si vegël e kolonializmit për të kolonizuar popull. Ky është kush? Cionizmi. Dhe e përdori këtë vegël me fjalë cionizmin, e përdorën me fjalë për të themeluar këtë shtet me fjalë që është një tumor i madh tashmë për të gjithë njerëzin që quhet Izrael. Pra ne duhet me pas vëmendjen edhe tek kjo temë, veçanërisht rinia. Veçanërisht kush? Rinia. Nuk mund të japi kush ne si shqiptar musliman, po edhe musliman me përgjithësi, mësim në lidhje me semitizmin, me respektin e çifutëve apo hebrejve dhe me bashkëtesën me ta. S'na do të mësim. Ne jemi model për gjithë botën. Kur vjen puna ke cionizmi është cionizëm i vegël djallëzore që e kanë shpik për të skllavruar botën. Dhe nëpërmjet kësaj themelun këtë pseudo do shtet që sot është një tumor shumë i madh që po shkakton gjakderdhje me fjalë në të gjithë lindjen e mesme sot. Dhe kudo që shkojnë, kjo lloj farre shkakton skllavëri, shkakton puçe, shkakton dame të mëdha, edhe në aspektin bujqësor.
Ja kanë shkatruar bujqësinë e Egyptit, duke filluar që ke plehrat, që ke farërat, deri këtu futen, mos harroni. Nuk është gjë e lehtë që ne si shqiptar, që edhe në aspektin bujqësor kemi prodhuar farra vet, sot i blejmë farrat ku në Izrael. Është dëm i madh për bujqësinë tonë. Dhe ti detyrohesh çdo vit blesh farra. Kjo është shumë e dëmshme për bujqësinë tonë. Po edhe plehrat. Ato lloj plehrash kanë helmu tokat e lindjes mesët sot. Ja kanë shkatruar tokën e Egyptit. Edhe vjen na shet mend në aktualitetin tonë. Prandaj edhe kësaj çështje me fat duhet të kushtojmë vëmendje. Si musliman. E treta, e kam përmendur edhe para një muaji, tashmë Shqipëria pritet me që të ketë shumë turist. Edhe ndaj kësaj teme jemi të vëmendshëm. Shqiptari me të vërtet me fat gjithmonë është karakterizuar nga kush? Nga bujaria, nga mikpritja. Dhe veçanërisht ata që janë sprovu, me pas me fjalë iniciativa apo projekte biznesi apo turizmi ku e di se çfarë në veri ose në jug, le të jenë vëmendshëm edhe ndaj kësaj teme. Mikun po e pritet me fjalë me buzëqeshje herën e parë dhe respektove kapetar për s'dyti. Po nuk e pritet mirë, nuk të vjen më. Edhe e privon veten e vet nga kjo lloj mirësie, po privon edhe vendin.